e morëm. Kujt i dhe bukma? E morëm lulzim bashën nga kamarier në vitin 1999, edhe gabimi fatal, nuk ja fal, zotit kryeministër, që e mori nga Holanda, e bëri njeri, e bëri kryeministër, por ka vetëm një emër, kryeministri Sali Berisha, nuk humbet kur, dhe ka vetëm një emër, o Sali, o baba, ktheu se bëm shaka. Marvi!